edhe kemi një orë break. Nën torë të torë punë një orë break. Nën torë total. Më përpara kemi pas më shumë lirinë edhe unë kam gjithmonë e mersha shpinë afër punës. E shkosha në shpita, shis në lejnë më, në lejnë shumë dhe merë një orë në pushimit, të rinim më rëna për më rëna kompleksit. Derë në orën 11, shumë, shkoj orë në orën 7 në punë, mas dite. Derë në orën 11, s'ka njerës, që bëjmë ne, lejmë veç një imecipcion. Seriozisht? Të tjerit, kafe, cigare, okay. Ja, standek. Po, e pas një mirë, po zotë? 4 orë punës, që në 11, gjerë në orën 3 maksimum. Po zotë në pas një mirë, sa punëtor janë aty, sa kolegë punë i ke? O, të stafi jemi 50 vetë. 50 vetë? Po, i gjithë kompleksi kam 2500 vetë. Punëtorë. Do me thunë, ti e mendon jetën tash atje në Dubaj me kriju, o me zhvillu jetën? Po. Ha? Unë du me kalu marketing Rio Estate. Ka të shumë. Qysh do me kalu? Në Real Estate, agent që ti është për pasurit patungjë. Aha. Se Dubaj është gjithë kohës në ndërtim, edhe ka shumë, për shumë unë shofë, më ka rasti aty, që shofë njerës që janë profesione, doktora, inxhinierë, po. Whatever, gjithë kanë kalu të kjo se ka lekë. Po, a? Ma jam një qikë shu tipën, për shumë që më pëlqenë comfort zone. Zdu me reziku. Edhe kam një shok që më bënd të gjithë mund, like, unë e di që mund të bështi. Ta shi, okej, okay, e ke kap vetëm. Pse nuk lumë, pse nuk futesh të... Po, me reziku pa. Me reziku. Po. Se, për shumë, kjo real estate ka këtë që ti nuk ke një rogë stable në mujë. Po da? E ke që duhet me mbajt vetë ndoshta një vit, një po. Vit e ca. Okej. Okay. Ama kur e bënd një shiti e bënd. Mund të të bjerë fati që e bënd e dy jaftë e para, kër e një shi bi. Edhe, kur erdh kjo, unë e kisha fillu një mbuj, shkosha në një kompani. Kam gjetë një kompani, i thash, firmos kontratën, jo, se kur firmos, si këshu offer letter me dika tjetër, shkojnë në ato dokumentat dhe ajo puna ime ma mbyll vizën. Edhe unë i thash, po besoj të ju, e ju besonit e musa, ata të besojnë punën nga që t'japim një informacion, se ti i futesh mëzyrë, ku e di aji, i arti me mësu, do shtë ti ke shku me i marë informacion në database. Po. Që po i merë informacion për klientët. Edhe unë i thash, po t'lej besim që në që fëse unë bëj një shqitje, po t'besoj për që keme më dhe në lekë, se ndryshë t'a bëj shqitje, normal. Në t'japa si gjosë, një ofiq. Po. Shumë e mirë. Se mund si. Po. E kam pa që ja vle. Po ti, tash, sa e ki larkë, për shambull, banesën për punës? Unë gjithë më në mërë që për shambull, më dojshë amaj pas banesën afer punës. Po. Nga që nuk drive, nuk du, me pas. A, gra, a ki paten qëfar ti? E kam. A më nuk i nuk hec atje? Jo, e di pse secë, nuk është puna vetëm hec a secë, është puna parking, jo do pagosh këtë, jo do pagosh atë, edhe për shumë unë jam vetë tek. Po. Në që fëse për shumë 10-3-4 veta që ju duhet. Po, shkon një bashkë. Po. I bo një argjime të krejtë gjithë për qysë. Ta shi kur erë kjo, puna e kësë me punën time janë shumë larkë. Mhm. Edhe, po e mendosha që ndodhi kështu, ku të shkoj unë kemi me marë, ndoshta diku që nga bjenë mes, edhe me bë edhe këtë pjesën në... Me që u thonë atje, me tramë? Edhe une, disa larkë e kisha nga puna ime, një minut. Një minut? Këtu e kisha punën, kalon sharugën e kisha shumë. Qasu? Po tash me që u thonë? Gjërë sa i ka unë aty kam qenë. Ha? Ta shi kur të shkoj dhe e kem e kështu. Po që të mërmendja, ka tramvaj atje, ka bus apo taksi? Taksi ka po është tre? Autobusa ka, metro ka, tram. Tram i është vetëm në një pjesë të qytetit, nuk është në gjithë qytetit. Metroja është në gjithë qytetit, autobusa ka taksi, ka taksi janë shumë shtrejnë. Kurse metro dhe këto jo. I kam mësu dhe shumë shumë e di Dubai, në sesa me di kohë. Ha? Më shumë e di kur është Dubai, ku janë gjonat, se sa me di kohë. Po, gjitha gjonat. Ej, hajde të ndroni, ej. Kush do me orë me ndru? Kështu të shtyë, që në vërë shumë së shtyë. Së ka ra atë njënë, anë nga. Qysh? S'na ka rast një, Ja.
E, ja u gjujt atë topin. E, kush ka me majt? Gjelëson ti e bën nga mali, jem bëllënda ju në të fali, sër delësum nga të smonë ki djali, të pata sanë që i të fali. As njerës në kara? Ha, bas, bre. Edhe qëfar teme të falem, edhe të koncentrum. Ju qumë këte janë një kështu, i bini gjërave në përgjësi, shkoni në detaj. Që imë në? I bëni një përmledhja kështu, unë e dalë kështu, s'kam shëqëri kështu, kam një shëqëri në ngusht, like, i bini gjërave në përgjësi. Keni frikë me shpre veden, o pëse ndër? Jo që kem frikë me shpre veden, po... Pse më hifë? Nuk... Jo, shumë mirë është. Ma përra shumë në përgjësi nuk janë... Jetë të folë ti për vete, jetë të folë gjithë në vetën e tretë. Që jetë të folë? Në vetën e tretë. Unë? Po. Pse vetën e tretë? Sepse kur i bje gjërave në përgjësi, është si kur jetë të shkrujt për dikë tjetër, jo jetë të folë për vete ta. Nuk jam të folë për vetën time. Jetë të folë... A më të që dhe me ka? Ashtë e bukur kjo, po ku shkru liber, shkru gjithë në vetën e tretë. Më ndonë ti? Që i letë tjetë me pas imaginatë. Ama kur fund për vete, në shumë një në fund detaj. Në detaj? Kur të shkru libër, shkru gjithë më në vetë në tre. Unë mendoj që une... Nuk ka që si di detajet, edhe i di, po pse, pse më shprej detajet? Adën, për që e më lasht mirë, po ti, po së shpada pa tjetër. Ja, ja mirë. Që detajet jam... Që kam dy shoqe. Po, okej. Okay. Dhe unë kam shëqërit të gjërë, të ngusht, kam e këtu e atje. Po, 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 është ashtu, ta shumë sënë tem, i kam, ani, mirë, mirë, i kam 13 qokë, edhe 25 janë që si kam bashkë. Shoqe. Oh, Niko! Balta! Hajde. E Krisi, pu, është qëfar muzikën dhe gjënë të një me Katarin kështu? Gjithare. Qëfar ritmi? Ha? Popullore. Popullore? Po në Dubaj atje qënë dhe gjënë, qëfar muzikën dhe gjënë? Ati se zjedh vetë. Jere, aty na, kur, na është bëvesh. Në regullë, po kërë i të shpijal, që një të bugasë. Të shpijal, po të temë. Po pullo. Shpijal, aty na të bugasë. Do mos që kur ta mjë gande, veç kështë bëgjë. Po, a? Nuk e ti, ta do gjani për njëra. Ta shi i kuptoj njërë. Po kur ti thush aty në Dubaj jam shqiptare, e kuptojnë ato? Thojnë, o, ti kërë, a, ja, yes, se morin që atë. Sa, marë, sa për shimbo të na në vrop? Sa se din fare për Shqipëria. Hide, hide. Se të na në... Të na në Evropë, do me thonë në Gjermani, e kjetë Evropën, kur të ikësha ti thush, o, jam shqiptar, o, jam shqiptar, se ka, a kuptan.